Jemi para shkollës fillore 7 marsi në lagjën Serov të komunës së Çajirit, ku është hapur vendvotimi në kohë në ora 7:00 dhe në këtë shkollë janë diku 18 vendvotime dhe pritet që të votojnë të drejtë vote kanë 7500 qytetarë vetëm në këtë vendvotim. Ndërkohë po votohet për kryetar të komunës së Çajirit, për listat e këshilltarëve, si dhe për kryetar të qytetit të Shkupit. Siç po shifet që nga mëngjesi interesimi i banorëve është shumë i madh dhe mund të cekim se dalja nga zgjedhjet e kaluara në gjithë komunën e Çajirit ka qenë 66%, kurse të drejtë vote në të gjithë territorin e komunës së Çajirit kanë mbi 57.000 votues në gjithsej 86 vendvotime. A prita ma mirë të batë, ma mirë përpun të gjemë të rjetë, të zapos litën e tinë punë, ma mirë të batë e sapi, ma mirë të regullohë dërgjava. Po të kjena dhe punë që këna të unë netë, tjena lirisht, tjena të kjena udhë, kjena ujtë, kjena vodëvodë, kanalizaci, që të punë, që jo, që të shka. Po e prioritet që miren pak ma te për me lagjën, me pastërsin, më ndej edhe me punësimet pak të atrit, me i punësue, me pasën nëj, që ka thot, kush për jetë, për me pasën shpresë për jetë, duhet punë. Gjendemi para shkollës fillore Vasil Glavinov në lagjën John Kennedy të komunës së Çajirit, e cila është hapur si pas regullës në ora 7 dhe procesi po zhvillohet normalisht. Deri në orën 11, dalja e votuesve ka qenë 15% dhe procesi po zhvillohet ashtu si ka qenë e pritshme deri në këto momente. Në këtë shkollë ka 16 vendvotime dhe pritet të dalin diku mbi 12.000 qytetarë kanë të drejtë vote. Këto janë të rejat e fundit nga kjo pikë. Për të qenë sinqert, presim zgjedhje fair dhe demokratike, dhe qoftë me fat kush fiton, halali qoftë. Të shkoj gjithë shka mirë, qetë, të zgjidhet ai që mendojnë shumica se është i duhuri për komunën e tyre.